të Zeynepi Bytyçit, për shambull, është dënume vetëm 12 vite burgim, burrat të ndryshëm të tjerë, si në rastin e Prizrenit me një grua të Suarekës, e cili u dënu 10 vite. Këto janë vetëm disa shambuj që tregojnë jo kompetencën, jo seriozitetin e sistemit të drejtësis për me u balapacu me vrasjen e grave dhe konsideroj që o shumë shqetsuse, për shkak se mendoj që këto vrasje nuk kanë me undal për diri sa drejtësia tregojnë që me të vërtet ka me i dënu burrat të cilët kryjnë akte të tila kriminale. Qartë, përmendët rita sistemet e drejtësis, po për i përmendim tani policinë e Kosovës, ku si pas tyre rrëth 1400 raste janë raportuar gjatë këti viti për dhunë në familje, kurse rrëth 1100 nga këtu raste viktima kanë qenë femrat. Si po e shini ju intervenimin e policisë së Kosovës ndaj rasteve të dhunës ndaj grave? Po mënoj nuk mendoj që policia po e bën më të mirën e mundshme. Ne kemi pas storje të ndryshme të cilat kanë ardhur nga zyret e policisë që tregojnë mos seriozitetin e tyre në mënyrën që shballafaqohen me raste të ndryshme që i marrin për dhunën në familje. Ndërkohë që shifra më e lartë e dhunës në familjeve që tregon një lloj vedisimi dhe po mënoj edhe me Covidin numri i rasteve të dhunës veç ka shku duke u rrit.